Infinite stones, many tracks, stay left side. Kjo është me vërtet një ndër më të vështirat. Po problemi më i madh ishin ato gurat në lur, sa një televizor lur. Jemi me Alesion, një nga fotografët e garës, ai njeriu që bën ato fotot spektakolare. Hello Alessio, how are you? Not bad. It was an easy day, relaxing after a few tough days. We always see your wonderful pictures and it feels like you are part of the race. How does it feel like to be on the track taking the pictures, because you always go through all the special stages, right? Not all of it, but most of it. Sometimes I have to take more pictures, so I have to skip some parts. But it's 11 years that I come in Albania and I love it, so let's go on. I want to do 10 more years. Po shkojmë, do ndihmojmë Leandro. Leandro si ka ndodhur një problem mekanik 10 km nga finishi. Mirpo ne duhet të bëjmë një rrugë 36 km që të shkojmë Leandro pa futur kundra vajtin tre këto. A shkohet për lurë këtë, më rejtë këtë? Për lurë shkohet një si zotë një ndërë, më sa prame me. Që mund të në platë një sekundë sa rruga më rrishë? Po ka pas rrugën e më në aftëra. Shko ma mi e shku, që pas a ma shku. E, se që atëj, sa të gjithë është atëj, është një rrugë, gjathas nuk du të majhë gjathas, atëj të majhë gjithë mund majhë. Vëtëm, drejtë. Oke. Sa të kalosh këtë mani këtu, të gjithë të kalosh e mi. Në bashkë. In the jungle, Maria jungle. A bumbaje, a bumbaje. Quna të asistojnë, kemi ardhë dhe shpëtojmë Leandro, ka ngellë tu, nuk e dijem e në këtë venit, po është shumë lartë, ka putë grupin të imonit, erdhëm e solëm, bëm një rrugë një 36 km, ndërkoj që jemi 10 km nga finishi, po nuk pak, po... Së ndihem fort mirë,
sepse ishim afër finishit. Si thonë atë, mjergullat tjep surpriza. Nuk di që atë e më fare, jam shu e mërzit. Të pak të më pamin e kishtë mirë, dhe? Pamin e kishtë spektakl.